Përshëndetje dashur miqtë e emisionit Avantaj. Jemi këtu në Alpo Televizion këtë mbrëmje për të startuar përsëri këtë emision, ashtu siç bëjmë çdo të shtunë në mbrëmje në orën 20:00. Mirë, do të jemi këtu sot për të diskutuar një tjetër temë mjaft interesante besoj. Do të flasim për 400 vjet mashtrime dhe historia e vërtet. Për këtë qëllim kemi ftuar në studio nga Spanja, aty ku ndodhet me punë zotin Florenc Lamtia, një studios i apasionuar dhe vërtet interesant në studimet e tij. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe zoti Florenc. Mirëmbrëma, është kënaqësi Aristel, por jo vetëm për shqiptar, por gjithë edhe për ne që jetojmë jashtë shtetit, ju ndjekim me shumë interes misionin tuaj sa fisnik, erotik edhe aq domosdoshëm në këto ditës. Po, faleminderit. Është shumë interesante, vërtet po bëhet interesant ky mision dhe shumë ndjekshëm pasi un përgjithsisht po mundohem të ftoj njerëz real dhe jo mashtrues apo diletant të historisë të cilët i vin pas orekseve të atyre që e kanë manipuluar dhe e kanë ndryshuar historinë. Por duke i tejkaluar këto do të donim që të dinim diçka rreth këtyre mashtrimeve që janë bërë apo rreth deformimeve të historisë, sidomos të shekujt e fundit. Ju keni botuar dhe një libër me sa më keni thënë dhe çfarë do na tregoni në lidhje me këto deformime, nga do t'ja fillojmë sot, jeni ju ai që do na tregoni. Është kënaqësi dhe më interes të trajtojmë këtë temë sot. Librin nuk e kam botuar unë, po mundohem ta përkthej në shqip, sepse autori i librit është profesori Anatoli Fomenko, është rus, i cili është profesor i Akademisë Ruse e Shkencave, profesor i shuar në Fakultetin e Matematikës dhe Mekanikës Universitetin e Moskës, dhe librat e tij janë përkthyer në 30 gjuhë në gjithë Europën dhe studiohen në mënyrë të sistematike dhe si një nga studiosit më serioz. Me ekipin e tij ai shqyrtoi në mënyrë të thellë dhe gjerë dhe me metoda shkencore. Dhe për sa i përket edhe për vërtetësinë e argumenteve dhe fakteve në historinë që kanë shfaqur, duke shfrytzuar edhe astrologjinë, do më thonë lëvizjen e kristëve të hënës të diellit, të cilat nuk mund të modifikohen kot nga njerëzit. Dhe kjo është rëndësishme, sepse historia e shkruar, shpeshherë, së shikojmë, ka lën shumë për të të shkruar dhe shumë fakte nuk janë në harmoni, nuk koordinojnë me njëri tjetrit, nuk koordinojnë me topografinë, me gjeografinë, me gjeologjinë, me antikitetin. Atëherë, autori me të drejtë thekson që duhet bërë një debat i lirë intelektual i pavarur nga influencë e potencave ekonomike, të cilët duke modifikuar historinë influencojnë në mënyrë të ndjeshme mbi ecurinë e sotme të shteteve. Edhe libri kanë gjallë shumë debate, diskutime dhe me shumë interes. Duke marrë me përkthime, shpresoj që ta dëbëtohet në Shqipëri i përkryen të rishtë, sepse do ishme interes për të shqiptarë. Po mirë. Autori, pa e ditur, duke na pasqyruar një histori të vërtet, nuk bën gjë tjetër, vetëm se ne, si kom, si shqiptarë, na jep një mundësi që të shikojmë të vërtetën se si ka qenë. Se është e vërtetë që është ndryshuar, por kemi dhe palën që të mtuar nga kjo e vërtetë. Dhe Iliria, gjuha Shqipe, dhe historia kombiton, është para që është dëmtuar nga të vërtet e rishkruar në këto vite. Por rishkrimi nuk është gabim i rastësishëm, por është një metod e cilë në tiket për të modifikuar mënyrë të vazhdueshme këto histori që sot sërqiret si absolute, që nuk duhet në diskutim. Po të shikojmë argumentet një nga një. A duhet me përtet të besojmë në mënyrë të verbër kësa historie, apo duhet të shikojmë me një sykritim? Dhe qëllimi autorit e shikrit shkot, hedhë një lojë debati, pushimi, konfrontimi, ndërmjet historian, arkeologëve, geologëve, gjuhëtarëve, etimologëve, do më thonë, studimi historisë të bëhet në një rrafsh shumë dimensional, interdisciplinar, sepse vetëm kështu kur konfrontohen argumentet në gjithë fusha, atëherë mund të flasim për një të vërtetë
e cila ka vërtetësinë e saj duke u konfirmuar në gjithë ato fushat e tjera. Qofse nuk ka koordinim, atëherë do thotë që argumenti vetëm nuk mund të jetë. Saktë. Mirë, ne kemi sjell edhe disa slide për t'i komentuar juve. Atëherë këtu kemi titullin e librit të autorit flamenco, autori është rus. Çfarë mund na thoni më tepër i nderuar për këtë libër dhe çfarë keni hasur dhe çfarë keni gjetur ju në brendësinë e këtij libri? Si që thash, domethënë, libri ngjalli shumë interes sepse tema e cila trajtonte bëhet fjalë për një të vërtetë, të cilën ne gjithë e kemi studiuar në përshkolla dhe vazhdon edhe sot, domethënë, studiohet ku doktorata, titull, profesor, vazhdojnë e jepen, një histori e cila nuk është as pak bindëse. Atëherë, interesi i madh i librit që më zgjoj, ishte pikërisht kjo. A ekziston një histori e vërtet, a ekziston një histori alternative tjetër, a na kanë thënë gjithmonë të vërtetën? Të gjithë këto pyetje domethënë bën që ta thelloj studimin e librit, i cili i më nxor në konkluzionin që shumë fakte, të cilët sot neve do mundohemi të paraqisim, jo të gjitha, por pjesën më të madhe, si fakte bindëse që të paktën mund më lënë të dyshoj që historia që na ka servuar është krejtësisht për të riparë, rishikuar, dhe nuk është vetëm mendimi im, por dhe mendimi i shumë specialistëve nga Gjermania, Austria, Franca, në Shqipëri, nga Anglia, të cilët janë munduar shpesh të ngrenë zërin, të vendin e diskutim, por versioni i parë asnjëherë nuk i ka marrë në konsideratë. Do të thonë, lufta për të vërtetën gjithmonë ka qenë, por vazhdohet në mënyrë të bindëse, e pa përfillshme, i çdo lloj zëri që del nga kanonet zyrtare të versionit që na kanë shtruar. Dhe kjo është domethënë një lloj imponimi i historisë, sidomos i historisë të 50-të të Europës, në cilën ne jetojmë. Kalojmë ke... Po, atëre, kalojmë dhe të foto e dytë, regjia, por Antoni Flamenco është një autor rus, sa t'juve, dhe këtë botim a i e ka bërë, në qëfar vit i e ka bërë? Në fillim dhe viteve 80, autori rus, do më thonë, me një ekip studius, nuk është një person, është ekip i ti, i cili ka një autoritet të pa diskutushëm në Akademinë e Shkencave në Rusi, matematikan, profesor, librat e tij janë të përkthyer në shumë gjuhë të Europës. Studiohen në Itali, në Universitetin e Italisë dhe shteteve tjera. Atëherë ideja e autorit ishte që të hapësh një debat i lirë intelektual, domethënë pa influenca shtetërore, të fuqive të politikore, sepse kjo do të ishte edhe më pas më lirë. Këtu kemi edhe foto tjetër. Me argumentet që i ka rritur ka i sjellë, sepse argumentet janë shumë bindëse. Atëherë, me sa po kuptojmë, shikojmë që edhe në, jo vetëm në Evropë, po edhe në Rusi ka pas studime dhe studimet janë tashmë evidente me anë të provave që kemi me anë të këtyre librave që kanë botuar dhe autor rus, mbi të gjitha, por edhe shumë historian të tjerë të historisë së hershme, të viteve të shekullit 17, 18, 19, kemi shumë autorë të cilët kanë shkruar pikërisht të njëjtat gjëra. Kemi disa fakte të cilat nuk mund të mohohen rreth historisë e cila ka qenë krejt ndryshe. Por si ka qenë kjo histori? Si e trajtojnë këta autor ose të paktën ju po na referoni sot Antoni Flamenco, çfarë thot ai më saktë? Çfarë është deformuar ditët e sotme dhe si e trajton ai këtë histori në librin e tij? Pikërisht jam duhem të udhtim, domethënë në historinë të cilën shpeshherë na kanë serviruar si antike, të lashtë, po nga studimet e autorit, i cili është rus, nuk mund të akuzohet për patriotizëm shqiptar, që është krejtësisht i paanshëm. Ne do të shqytojmë faktet, argumentet të cilat autorit në i zbartë në mënyrë të qartë dhe të saktë, që nuk janë gabime të rastishme, por janë metoda rigoroze të manipulimit të historisë. Dhe
kronologjia në cilën historia jonë bazohet, është pikërisht kronologjia e shkruar nga Giuseppe Scaligero. Mund shikojmë edhe slajdin, fletën. Po. I cili, shumë bukur, cili është një nga kronologjistët më të famshëm, Pirok, që ka jetuar në vitet 1500-1609, vdekja e tij, dhe është marrë dhe është ngarkuar kryesisht nga kleri, nga kisha, që të hartoj këtë histori. Bashkë autori ti, është autori tjetër, Dionisio Fetavio, po, të cilin mund të shikojmë, sepse nuk arrin të mbaroj veprën të kronologjinë e ti për këtë kohë, por ja kaloj pasusit të ti. Dhe po të shikojmë në diapozitivën, janë dashur 112 vjetë që kjo histori të shkruhet, të përpilohet dhe të imponohet popujve. Dhe të dali si versioni në rezultate më i pa kundërshtueshëm në të gjitha fushat, në të gjitha çdo njeri që në përfillesh. Asnjë lloj kontestimi. Edhe kjo do më thonë lehtë shumë për të shiruar. Sepse kritikat nuk kanë munguar. Nga shumë por me emë, si që është De Argila, i cili është profesori në Universitetit të Salamankës në Spaj, ka qenë, do më thonë, dhe ai në studimet e tyre, thotë, historia antike është kompozuar e sajuar në mesjet, por vepra ti, që dy të kishtë, është zhdukur dhe nuk gjihin. Ndërkohë që na servirin që ekzistojnë vepra antike dhe komët lashta që janë në gjendje. Kjo lenë shumë hije dhe dyshim, por nuk është i vetëm. Po të kojmë diapozitivën, Isaac Newton, shkencëtari matematikant, fizikant, anglez, jetoi në vitet 1623-1727, dhe ai ka qenë një kritik shumë i rrept. Arriti në konkluzion, dhe po hojë se kronologjia e Giuseppe Scaligero nuk është as pak e saktë. Dhe Toni u shpreh sepse edhe luftrat e Aleksandrit të madh janë shumë afër dhe historia që na servitin si historia lashtë greke është nuk është aq e lashtë sa që na kanë shkruar, na kanë thënë, po. Dhe në lloj forme na e kanë imponuar. Por dua të pasqyroj autorët e huaj, të cilët kanë pasur një mendim kritik krahasisht kësaj kronologjie. Sepse është e rëndësishme. Sepse nuk mund të jetë vetëm një z për shembull që mund të dalë kundër, mund të jetë motive ndryshme. Po kur autorët janë nga vende të ndryshme, në periudha të ndryshme të historisë së mësimit, atëherë ngelet për të kuptuar nuk është vetëm njëri që vend dyshim këto historie, por janë strukturë të ndryshme. Edhe kjo përfaqëson më tepër tezën që kjo histori e imponuar nga Giuseppe Scaligero, i cili ishte një klerik i ngarkuar me këtë detyrë të rëndësishme për modifikimin e historisë, i imponuar, i papar, i ka bërë pikërisht atë që është imponuar, i është servitur, apo që kanë sipas njëve të pushtetit të cili kontrollonte mbar Evropën. Drejtori i Bibliotekës Mbretërore të Francës, teolog, filolog, historian, arkeolog, kronologjist i shquar, i cili ka jetuar në vitet 1600-1700, Jean Hardin, shkruan: pjesa më e madhe e monumente të antikitetit ose janë të vogjshme ose janë fallse. Do më thonë, autori vetë diskutim monumentet, jo vetëm historinë e shkruar, po do më thonë, edhe monumentet janë përshtatur sa historie të gabuar. Do më thonë, këtu nuk kemi vetëm historinë e treguar në mënyrë që do të shikojmë shumë të zgjatur, të kulluar, përsëritshme, por kemi edhe monumentet të modifikuara. Do më thonë, një fush tjetër e cila konfirmon që nuk kemi përputhje të argumenteve të fakte. Robert Baldo, që është filolog gjerman, kaloi nga Franca te Gjermania, ato të ndryshëm vënë në diskutim këtë version, i cili ka shkruar jo më vonë, në vitin 1902-1903, Historia dhe Kritika, katër vëllime, Monumentet e lashta, thotë ai, dhe të literaturës antike,
janë shumë të reja se sa na i tregojnë dhe mësojnë. Baldo demonstroi që janë krijuar në mesjerë. Dhe epoka e rilindjes europiane, siç mund ta quajmë, nuk mund të jetë gjë tjetër vetëm se manipulimi i historisë iliriane do ta quajë. Edwin Jones, një shkrimtar tjetër i famshëm andes, në veprat e tij në historinë antike dhe mesjetën shkruan: jemi shumë më afër epokës greko-romane se sa mendojnë. Dhe çfarë kanë shkruar në librat e historisë? Ndërsa autori i cili e ktheu në shkencë rigoroze kronologjinë është autori rus Nikolaj Morozov. Studios enciklopedist rus nga mëmë dritura, i cili transformoi kronologjinë në një shkencë të një metodikës astronomike. Do më thënë, faktet dhe dokumentet që janë shkruar gjoja në histori, ajo mundohet që ti lexoj dhe ti verifikoj. A janë vërtet ato eklipse që shkruhet në histori në kanë ndodhur apo janë falso? Dhe u demonstrua që eklipse do të cilët Skaligjero e Petjavos kanë përdorur në historinë e tyre nuk korrespondojnë me faktin. Sepse eklipset kanë data të caktuara, kanë vite të caktuara, janë të përsëritshëm. Kështu që të shkruash histori dhe të përfusësh brenda historisë evente të cilat nuk kanë përputhje me realitetin, do thotë që është kuar me dashje, me dëshirë dhe me qëllim. Po mirë, në tërë këtë histori më bën një fakt më del një çudi kështu, një amendsi ose është një pikpyetje që mundi dalë të gjitha në fakt, si ka mundësi që prej kaq kohësh thuren kaq plane me afat kaq të gjatë edhe nuk ndryshojnë. Të jenë këto plane njerëzore apo plane të ndonjë elite, çfarë qëndron dhe çfarë mund të fshihet mbrapa gjithë këtyre planeve kaq afat gjata në dëmtim të një historie të vërtetë që histori për cilën për fat e kemi pas ne shqiptarët në kaluarën, por që me sa duket na e kanë vjedhur dhe për këtë gjë nuk po flet vetëm Antoni Flamengo, por kanë folur shumë studiues të tjerë në mbar Evropën madje. Pikërisht sot këto zëra bëhen gjithmonë më të ndjeshëm dhe ndoshta marrin akoma më tepër forcë edhe vlerë, sepse shtohen opinionet. Ideja ime është kjo, domethënë se kam lexuar librin, është kjo që një elit, një pushtet, i cili në të paktën në 3-400 vitet e fundit i ka imponuar njerëzimit në Europë, në mesdhe, një histori të cilën ai e përdor për interesin e tij, për të dominuar politikisht, ushtarakisht, ekonomikisht, do të thotë nështruar pikërisht këto popujt nëpërmjet një historie të tërheme. Dhe kjo nuk është vetëm në planin e historisë. Kjo është në modifikimin e shumë shkencave të tjera. Sepse lufta, si që shikojmë, jo vetëm dje e informacionin e historisë, por edhe sot e jetoj momente kritike, shumë konfliktuale, është luftë informacioni. Informacioni është dije, informacioni është dhe, informacioni është ndërgjegjësim. Atëherë, në qoftë se unë të shes një informacion të kabuar, modifikoj ndërgjegjën konsciencën tënde. Të njëjta gjë është bërë me modifikimin e ndërgjegjës duke modifikuar historinë, duke nënshtruar popuj, duke zhdukur fare evenimente të rëndësishme, apo duke spostuar historinë dhe duke i treguar njerëzimit që ne jemi me potent, jemi me pushtet, ne do të dominojmë se kemi dominuar gjithmonë. Nuk është kështu. Do të thonë, besoj se është një plan shumë i detajuar hollësisht. Dhe William Ferdinand Meyer, që është shkencëtar gjerman në vitin 1959, unë shumë i afër me ne. Ai shpiku të kiroj metodën për të caktuar antikitetin e dokumentet rezultare në rrëket shkrimit. Ka hetuar bojën shkrimit. Dhe i thot të gjitha dokumentet europiane, të ashtu qujtë të antike dhe të mesjetës, janë të falsifikuara ose kopje të rishkruara. Pra, certifikoj falsifikimin e historisë antike. Dhe po të shikojmë me holësi, edhe shpreha e Napoleon Bonaparte, i cili thotë që historia nuk është gjë tjetër
vetëm të një marrëveshje midis fuqive për të dominuar dhe për të ndarë lavdin, glorien. Sepse, në qofë se neve, unë jam një shtet i vogël dhe nuk kam histori. Dhe ju jeni një shtet i madh. Kur urim të avojnë në pozdoj të tratative, jam gjithruar të shtrohem u shtetit juaj. Dhe kjo është bërë si një diktat, si një diktatur, që shtetet e vogla, pa histori, në thonjë sa, por një histori të mohuar, i është imponuar shteti lavdia e kësaj elite që dominon në këto 300-400 vite të fundit në Europën. Dhe një nga dyshimin më mëja është sepse kronologjia e shkruar nga Giuseppe Scaligera bazohet mbi kronologjinë romane, e cilë është themeli historisë tonë. Se gjithë aty bazohen. Nisemi nga Roma lashtë, do ta shqelloj. Edhe nga leximi i librit dhe nga fillimi, dhe sepse kjo histori nuk është aq e lashtë, aq e saktë sa që është kjo. Si që thashtë, Scaligero dhe Petrarca ishin në ndikimin e klerit. Ata kanë përdorur në mënyrën astrologjike të evenimenteve, më thonë, gjatë një kurzit të fronit të një mbret, ka ndodhur kjo eklips, apo kjo fenomen astrologjik. Po pa e të që do vite një ko, që do të divertetonte, pa propusit kjo eklips, me datën që a i caktoni historikë. Dhe kur është bërë kjo verifikimi, nuk ka propusit. Por, për të shtuar kredibilitet vetës, për mëndë që të bëhen sa më besushëm, kam putur shumë nga to fenomene. Dhe për njerëzit të cilët na thonë, nuk është se dini shkrim dhe këndim, e gjitha jo që të regosh, nuk mund të vijesh në të qimë. Preshton nga intelektual dhe qanë, studuës të thellë, të cilët edhe në qofë se flisin, merësh në konsideratë. Po kjo nuk ndodhë vetëm e historinë e Romë. Ndodhë edhe me historinë e Egjiptit. Tani të qikojmë nga afër, faktet, se d'akord, mund të flasim, duhet të shikë. Të një fakt, po, ku bazohemi, ku mbështetemi, po. Përës të në të fakt. Atërë, sa është e besueshme kronologjia e historisë Romës, mbi cilën është edhe gjithë historia sotme? Ndërkohë që mbi këto histori, mbi këto tërgim, që në kanton, më thonë, mund të qymë edhe prakë, sepse të besueshme ka pak, ose pak, thohet që nga Aristoteli, që Roma themelua nga Enea, dhe si që tim do më thonë, Enea nga Troja, ne përponesht shumë qartë, shumë sakë, në bas luftës pojës do më thonë, Enea dhe bashkë me Trojanët që ngele në gjallë, do më thonë, u spostuon në Itali. Dhe nuk kanë kryuar vetëm Roma, po edhe shumë civilizime tjera, Venecien, Kartagjenën, ose pas luftës Trojës, do më thonë, Trojanët u shpërndanë në gjithë Europë që kemi sotë. Dhe po ta shikojmë, do më thonë, kjo është një datë e cila i përket shekullit të tetë, si masarit të tetit, para Krishtit. Mirë po, si nga historia e Scaligerës, sepse lufta Trojës dhe kemi Romës është bërë në shekullit 13. Do më thonë, këtu kemi një sfazit, mirë, 5 shekullit diferencë. Atëherë, o Roma është kryuar 500 vjet më para, ose lufta e Trojës është bërë 500 vjet më afër. Atëherë, si mund të merrem seriozisht këto vërtetë absolute, këto fakte? Si mund të besojmë kësaj historie kur Aristoteli thotë që lufta e Trojës është në shekullin e 8, Scaligero që shkruan në shekullin e 16, e 15, thotë që lufta e Trojës është në shekullin e 13, dhe ne këto i marrim si të vërtetë absolute. Do të thonë tu vjet në diskutim. Jashtë zakonisht fort kjo lloj version. Nuk është i vetëm i fakt. Le të vazhdojmë. Tito Livio, që është historiani më i besueshëm që majnë sot në përshkrimet e Romës. Po, Tito Livi. I cili ka lindur, do më thonë, 50 vjetë para Krishtit. Dhe përshkruan
rreth 700 vjet pas historinë e lindjes së Romës. Është sikur sikur ne të dy sot arritëm të shkruajmë një histori të vërtetë 700 vjet mbrapa. Do të thonë vitit 1500, 1300. Edhe ne të dy të merremi si absolut. Do të thonë të shkruajmë neve sot luftat e Sinobeut në 1400, e të themi që u vran kaq, u bën kaq, u bën kaq. Atëherë është absurde kjo punë, që 700 vjet mbrapa ju shkruani një të vërtet, dhe kjo të merret si vërtet dhe mos vihet në diskutim. Ndoshta edhe mund të ketë vërtet. Po një njëri që shkruan 700 vjet mas faktit të ndodhura, nuk është për të besuar minutë të verbë. Ka shumë pyetje dhe shumë deformime mbi historinë, ndërkoj që shikojmë dhe ka dhe shumë periuda boshe të cilat nuk na tregojnë asgjë. Për shumë nga vitet 300 deri në vitet 800, 900, nuk ka asnjë lloj ngjarje, asnjë lloj historie për të theksuar përveç disa ngjarjeve të kohës së Justinianit dhe asgjë tjetër. Pra, çfarë ka ndodhur në disa periuda të historisë? Pse ka shekuj të tërë që janë bosh në histori? Pikërisht, do më thonë, to boshleke që quhet me sjet a erët, po erët për këtë. Për këtë, përse? Unë do të quaj me sjet a këtë që ka erësuar një histori të vërtet. Dhe për të erësuar të histori të vërtet, janë sajuar histori, janë sajuar evenimente, ose janë zgjatur histori që përsëriten, duke mos pasur fakte, janë detyruar të përsërisin të fakte. Në mënyrë periodike, duke na sajuar një histori të lashtë. Dhe më bukra është se gjithë këto libra, gjithë këto shkrime kanë dalë në vit nga viti 1469 deri në vitin 1500. Atëherë këto libra që shkruan për të parë në 1500 flasin me një saksi sipas tyre të pakonjunkturshme për evente që kanë ndodhur 700 vjet para Krishtit. Do më thonë, kjo është një absolutet, e zakonshëm, që ti shkosh për një vërtetësi me një diferencë prej 12 shekujsh. Është, do më thonë, që parë është këtë loj historie si vërtet. A parashtron flamenko në librin e ti në një version që është më afër historive reale, apo nuk shkruan diçka për këtë? Ja, do ta shqiptoj, do më thonë, më sakt, sepse qofse vum në diskutim historinë e Romës e shkruar, domethënë, këto diferenca të jashtëzakonshme, po nuk është vetëm ja, se një tjetër histori e cila bazohet civilizimin perëndimor, domethënë, esdeu civilizimi i pellask Europa, që siç e dim, domethënë, jemi popull që kanë më të lashtë që kanë krijuar civilizimin në Europë, vet autorët italian, francez, të gjithë e vërtetojnë Trojanët u spostuan në Troja dhe formuan civilizime të ndryshme. Po edhe gjurmët shqiptare që janë kudo në Itali, në Spanjë, në Libi, në Afrikë, kudo në Egjipt, kudo ka gjurmë shqiptare, nuk diskutohet Evropa, a që po e po, se në çdo rrugë të Evropës i ke stemën dykrenare apo shqipojen dykrershe e ke në çdo simbol, por janë edhe më tej akoma, ke në Afrikën e Veriut, ke në Azi, ke gjithandej gjurmë shqiptare. Atëherë çfarë u bë me këtë qytetërim apo me këta njerëz që kanë çuar qytetërimin në këtëra cepat e botës? Si u zhduk kështu? Apo është zhdukur thjesht historia dhe është ndryshuar me këto manipulime që thotë edhe flamenko? Besoj në jam i bindur domethënë që nuk ka ekzistu një perandori tjetër përveç civilizimit pelask. Sepse, po të shikojmë të më thonë dhe historinë romake, prezenca e pitrëtë të imperatorëve i tjetër, të rëgonë të më thonë që flitesh ajo ju komunikus, komandonin, dhe, po nuk është vetëm perandoria pelask, përse në një perandoria romano-pelask, ose pelask-roman, mund të qujtë. Po dhe perandoria otomane është udhëhequr nga mbi 30 vezir otoman, që me origjinë shqiptare të vërtetuar. Atëherë, edhe Bizanti, që përdojnë nga Konstantini, edhe nga Justiniani, do më thonë, po, shqiptarë, faktet sot në Dardani, do më thonë në Kosovë, konë kofrani,
origjinën e Justinianit, Konstantinit, Anis. Atëherë, këtu nuk bëhet fjalë për civilizimin e tyre, fjalë po për Ilir, po për perëndori Pelazge, e cila ka sajtë të hershme, por është modifikuar me qëllim që të zhduket pikërisht kjo periudhë, kjo lavdi, dhe kjo histori e civilizimit evropian. Pra, shtrëmbrimi historisë, nuk është tjetër, është mohimi e ekzistencës së këtyre personazheve, së kësaj historie, në dëm të Ilirisë. Ta quajmë nga dishtojnë me emrin e të vërtetë. Jo me emrin e ndeusur 150 vjet më parë. Me qëllim që të modifikohet për botë kjo histori. Por ajo që lëm për dëshëruar është historia e lashtë që na servirin për Egjiptin. Egjiptologët më të shuar që kanë studiuar në vite, Champion, që është një egjiptolog francez, e daton Egjipt vitin 5800 para Krisht. Nuk po përmend të tjerë, por përmend vetëm fundin. I fundit që është 3000 e daton Egjiptin 2200 vjet para Krishtit. Pra, kemi studiuesën më të mirë me diferencë 3000 vjetësh për antikitetin e Egjiptit. E Egjiptit, si mund t'i marrim seriozisht këtë lloj historie? Ndërkohë që nuk lehet absolutisht asnjëri që të hetojë në këto fakte. Dhe historia e Egjiptit ka filluar të studiohet në mënyrë serioze vetëm në 80 vitet e fundit. Pse? Sepse është duhet të mbluar pikërisht ajo e vërtetë. Kur arkeologu i famshëm anglez Owen, që ishte një nga ekspertët më të ndritur të arkeologjisë, mbasi ekzaminoi disa artefakte, edhe i tha që këto artefakte i përkasin shekullit 13. Unë i gabimi thanë dhe kaluan me rrepsisht, e thanë do të akuzojnë për heresi. E i tha nuk vjet në dyshim dhe nuk përnohat asë në person tjetër përveç ati zyrtari, thanë. Unë kjo është e vërteta që në asërvi. Ndërsa a i vetë, më thonë, me intervistët e ti dhe në librat që shkujtë, i tha, a i pohoj se kronologjia e faraonve dhe mbretërve të Egjiptit është një absurditet i dukshëm dhe i pamohushëm. Arkeologi Monzo në Europë e thot në gjitha salsat, në gjitha libët, nuk merë në konsiderat, do kaloj versioni që na imponohet, informacioni që na imponohet. Dhe kjo nuk është vetëm historinë, edhe në fakte që ka ndodhë në shekullin e fundit. Në fakt, Flori, më lejo të bëj një ndërhyrje të vogël, duke të gjuar juve, thjesht të vete mëndja diku tjetër. Nuk ka qënë në lashtësi asë perandori dhe asë mbretëri, por ka qënë një civilizim i mirë menduar dhe në çdo zonë, bie fjala si shkemi sot kryetarët e bashkive të qyteteve përkatëse, aty kishim drejtuesit e qyteteve që bënin një bashkërendim midis qyteteve fqinj dhe bënin jetën normale. Prandaj kishim edhe të gjitha ato që sot i quajmë amfiteatro, po në fakt ato kanë qenë parlamentet e çdo qyteti, çdo qytet kishte parlamentin e tij ku mblidheshin dhe diskutonin të gjitha problemet e jetës, por edhe mbarvajtja ka qenë më e përkryer pasi edhe sot një kryetar bashkie nuk mund të bëj luftë me një kryetar bashkie ngjitur, por do merret vesh si të bashkëndoj me njëri tjetrin dhe kurse si ka shkuar mendja për luftë me njëri tjetrin dhe kështu edhe atyre. Nuk e di nëse ka qenë ky civilizimi, atyre kemi një tjetër botë kuptim mbi epokën pelazgjike dhe jo kështu siç na servirin ata me perandori, me mbretër dhe me historira pafund. Është shumë e saktë kjo ndërhyrje juaj dhe mendimi, keni sepse jam me të njëjtën valë, koncept. Por mu, kanë qenë parlament, dhe se parlament të flasim mendja. Po, jo, dhe mendja është mendja. E kam fjallën si tip parlamenti sotën, pa atyre mund të quaj logu i burave, ishte logu. Bravo, këtu dojë shumë sa. Ishte logu që përfajsonte, dhe logu në kemi vetëm në shqiptarët përfatsot, ose tryezat e rumbullakta. Daj që në formë rethi. Kuvendi jonë të më thonë është aty ku me rëndë. Dhe për mu është kjo, i ndërru e kësotel. Të më thonë, sulmi
kundër mënyrës së qeverisjes me log. Pra, rënimi i këtij log, ku njerëzit janë të gjithë pavarë dhe nuk është mia individi, por është mia të gjithë. Dhe simboli i logut është rrethi. Dhe rrethi është figura geometrike më përshtatshme. Domethënë këtu jemi përpara një udhëheqje, janë të gjithë barabartë. Në rreth nuk ka asnjë që është përpara, nuk ka asnjë mbrapa. Sepse rrethi është perfekte. Atëherë kjo mënyrë qeverisje u zëvendësuar nga kulti i vitit, nga kulti i piramidës. Pra, nga versioni unik zyrtar i historisë. Dhe për të shkatruar këtë kult për mendimin tim, është modifikuar historia. Dhe jo rastisht neve shqiptarët e kemi akoma gjallë dhe ruajmë fjalën kuvend. Pra, aty ku vendos. Dhe në kuvend ishte uj, vibrimi, si pasqyrim i qiellit. Do më thonë, si pasqyrim i vibracionit që vjen nga lartë. Dhe e dim në historinë tonë, që vibrimi i logut, vibrimi i gjethëve të lisë që ishin, sa që ishin për gjartë, bëshin motive komunikimi i hyjnis në përmjet harmonisë që ato përcjellin në jetën e përditshme. Do më thonë, si lartë edhe po. Harmonia e këtyre zërave që lidhëshin në log, në përmjet logut, ku merreshin vendimet, dhimonte që njerëzit të jetonin në mënyrë të lirë dhe harmonike. Ashtu si që ta dhe ju, në mënyrë paqësore. Edhe diferenca filloi duke u ndarë kufit, sepse duke u ndarë kufit krijon kontraste, konflikte. Dhe gjithashtu u coptua dhe u nda gjuhë. Në vitin 1500 dolët latinishtja, të cilët do të trashëgojmë, frëngjishtja, spanjishtja e gjithë të tjera, të cilët nuk ekzistonin. Fut dhe anglishten, të cilat kjanë gjë tjetër, vetëm se një shqipe e lyrë me boj, ose e veshur në pecka. Po, në mënyrë absolute, dhe më thonë, marim fjarët, italisht, frëngisht, spanjisht, anglisht, dhe më thonë, a janë ajtë peshtë, a ajtë bugra për ne, sa që, mendoj që është sakrifikuar një gjuhë si shqipja, për të folur gjuhë të cilat, nuk ndihmojnë njeriu në evolimin e në ndërgjegjësinë e tij shpirtërore. Sepse Shqipja, si që ka thonë Pietro Zeng, të qonë të kje vërteta. Të qonë të simboli dhe të qonë në dimensionin e një koshenësët. In, një, këshe një, a këshe infinit. Kjo është magjia e Shqipës e të ka është mbuluar me qëllim dhe historia e një të rrisë. Vet emri i lirë që të qonë ke liria dhe ne pop dhe lirisë, do më thonë të lirë mi të njëri tjetë, jo në konflikt. Liri do të thotë që nuk ka konflikt, nuk ka kufi. Do më thonë, nuk ka gjerarki. Unë nuk të komendoj. Dhe në historinë tonë kemi tërguar që shqiptarët i lirët, nga Piro që dërzoi Robrit në Romë, nga shqiptarët në luftën e dy botërore që mbrodhën hebrejt, italianët, apo di. Sepse ne jemi popull i lirë, nuk punë të posedojmë njëri. Te kemi në ADN, sot akoma ngelim format të tila, format. Po të mendojmë shumë vitë më para, këto forma kanë qenë natyrale në qeverisjen e vendit e njerëzve e komunave, si që theksua dhe ju. Që është thyrë me qëllim qeverisja në mëmet logut. Dhe po të marim një simbol tjetër shqiptar shumë të fort. Unë kam shkuar dhe një poezi për këtë domthonë sofra. Sofra shqiptare rumullakët. Që është simbolizon sofra? Simbolizon rrethin, infinitin, djetin, po sofra është edhe shofa të që bie, shofa të që vjen nga lartë, edhe logu me ujnë, shofa të që vjen nga lartë. Në nënë simbole tonë, janë ajtë të më thënë, ajtë forta, sa që është bërë që mundë që të simbole të mblohen, të harrohen, të të mblohen, pse jo edhe të najtë të vjenë, si shka ndodhë shpesh herë. Êshtë e vërtet. Kene shumë fakte. Në libër etimologjia fjet shqip. Etimologjia fjet shqip kemi shumë fakte, shumë argumenta, të cilat ne na vërtetojnë këtë që ju sapo thatë. Madje edhe në shumë biseda të tjera në këtë tryezë kemi dalë thuajse në të njëjtin konkluzion dhe jo rastësisht. Shumë njerëz mbase që nuk e njohin njëri tjetrin dhe që janë në distancë bien në këto konkluzione në mënyrë të pavarur nga njëri tjetri dhe kjo nuk është një rastësi. Dorëshkrimet, dhe më thëmë nërmjet, Shqipja nërmjet etimologi saj, ndoshta është pikërisht
ajo leva Arkimedit që do të lëvizi komplet historinë drejt një rrugë të lirisë, të vërtetës, të bardhësisë. Mendoni se ka ardhur koha, mendoni se ka ardhur koha që historia duhet të rishkruhet dhe të citohet ashtu siç ka ndodhur të vërtetë. Po besoj se ne po jetojmë momente shumë kritike, shumë potente, konfliktuale, e vërtet apo del me forcë me saj dërmuese. Manipulimi njerëzve është gjithmonë më i dobët, do të thonë njerëzit të dalë nga tusnia e besueshmërisë totale, studiues të lirë, kanë votuar dhe vazhdojnë të votojnë, njerëz që udhëhiqen nga dëshira për liri dhe për vërtetë, vazhdojnë dhe konferencien, nxjerrin pa pikërisht këto shtrëmbrime të qëllimshme, këto informacione të gabuara, që kanë devijuar, ndoshta edhe figura të shuara, pa dashje, pa ditur, janë manipuluar, për të treguar pikërisht këto shtrëmbrime. Por sot e vërteta del akoma dhe më forse zhduhet, sepse gjithin teknologjisë bën edhe që të thellohen jetë argumentat dhe më bindëse. Dhe të konfrontohen pikërisht të kusha, etimologjia, arkeologjia, toponia, toponia e emrave, do më thonë, toponimia, po. E male, dhe emrat e lëmjeve, po dhe emrat e planeteve, përshë, që janë gjithë shqipë. Atëhere këtu del nevojshme, një rishikim i thellë, por një rishikim i thellë i sa historie, do të thotë, rënim i këti pështeti që ka krijuar të njështë të rënë. Dhe këtu njësë konflikti? Pikërisht kjo është forca. Konflikti është pikërisht një disaj force që ka dominuar 300 vjetë funit duke manipuluar historinë informacion. Në dëm të këtyre popujve pra, të cilët janë pisa duke e dëmtuar. Historin, duke manipuluar historinë, ata mbajnë pushteti dhe rrisin fitimet e tyre në kurisë të njerëzve që i bëjnë çdo ditë edhe më të pavlefshëm ndërisht, sepse shikoni se çfarë po ndodh. Njëherë duhet vaksinimi, pastaj jo u bë gabim, po i helmon njerëzit me ushqime, me gjëra nga më të ndryshme, po i mbajnë ulur, po i mbajnë nën terror, domethënë dhe përse kjo gjë vetëm për të mbajtur pushtetin elitat apo jo? Jemi gjithmonë në fushën e manipulimit të informacionit. Bile unë shtym akoma edhe më tepër, domethënë sepse duke lexuar librin kupton shumë gjëra. Dhe i ftoj të gjithë që të kenë kuriozitet personal për të kuptuar se si shtrohen versionet në masën e gjerë të njerëzve. Por mua edhe shkollat që na shërbejnë, është thjesht një lloj indoktrinimi sipas ka historisë. Domethënë sipas ato të përgatisin që të vogël që mos kenë probleme kur ti je i madh. Kur ti je i rritur, kur ti je i indoktrinuar. Dhe po të shikojmë simbolikisht, kur ti, kur njerë një person në universitet, fakultetin, të shikëzuar dhe normalisht është për të përgëzuar, atë që i vjen kokë është një rast po katrore. Duket sigur është një varrim, por caktohet indoktrinimi jot. Unë të jap gradë më të lartë, sepse ti jemi indoktrinuar në histori time, në shkencën time, e cila është shkencë që mohon Zotin, doktorin, atë që është në brendësinë e saj. Pietro Zhei me studimet e tij e ka vërtetë. Atëherë, si mund të mohohet shpirti, hyjnia, nga e cila buron materia, se materia nuk është vetëm se periferia duale e dukshme me shisat tona. Kështu që e gjithë indoktrinimi, e gjithë informacioni, të cilët na servirin në fusha të ndryshme, është në funksion të sistemit. Dhe po të hapim rrezën edhe me gjatë. Shumë çmime. Atëre, në kinema, në po, muzikë, në shkencë, premio Nobel. Është vërtet. Jepen në këtë sens. Shikojmë aty në mbrapa, keni një tabel që keni shkruar diçka. A mundet të na tregoni se përse çfarë keni shkruar, ndoshta etimologji është, por mirë është ta kuptojmë të gjithë se çfarë përse bëhet fjalë. Do më thonë, kam bërë disa emra, do më thonë që
shpeshherë na servirën si pana e shpeguar, por shqipja është grua e vërtetës. Po, për shembull. Dhe prandaj shqipja është mallkuar tash me gjë. Sepse ndërkohë që të studion shqipen, shqipja të zhvesh kanë çdo dyshimi, sepse e vërtetë është brenda fjalës, ashtu siç është fara brenda frutit. Apo siç është ADN-ja brenda gjakut. Kjo është forca dhe magjia e shqipes. Po të marrim fjalën për shembull, emrin Arkimede, kemi Arship. Ki, që mund të jetë që është një mend. Pra, kjo është i artë, sepse mendja ti, që është menda, që është dy, është një. Arkimed. Pra, Arkimedi, ka... pra, Arkimedi bëhet fjalë për lidhjen me njëshin me intimidin. Mendja e artë, Arkimed. Bravo, mendja e artë. Për shqipja, është në shumë e sakë. Atëherë, që do të thotë, që këto gjithë filozofë, të ashtu quajtur, asë nuk du të përmen emrin, pasqyrojnë pikër i Shqipën. Janë Shqip, kanë kuptim Shqip, dhe nuk është i vetmi. Dhe po të marim, për shumë, Platoni, është plot një, Sokrati, zëri kara, aty ku pi zëri, do më një lidhë me infinitin, një lidhë me intuitin. Dhe po të qytojnë Pitagorë, do më një është akoma dhe më për potent, pika e is në të qëra, është mistike gjallë, është titull. Po këto shpjegohen vetëm Shqipë, gjose nuk është kupton Shqipë, nuk është studion Shqipë, nuk arim t'i kuptosh. Qafim Enean, i cili është themelusi i Romës, u largua nga Troja, Ene, kemi E, në është në, një, A. Po Eja, po të shikojmë simbologisht, Eja është në tresh. Pra kemi tre në një. Dhe kur Enea hyni Romë, hyni me simbolikisht nga kanë treguar imazhet, me djalin dhe me babën në krah. Pra hyni tre, Enea është tre. Pra është tre në një, pra kemi trinitet. Me birin dhe atin, Enea. Shqiponja dhe djali. Bravo, shumë e sakë, shumë e sakë. Është thjesht për ne që ti kuptojmë. Po ta kapim trinitetin, për mendimin tim, triniteti është pika, që është shpirti i shenjtë, është rrezja, që është ati, dhe është biri që është rrethi. Dhe ne edhe shohim birin, shohim materjen, por që lind nga shpirti i shenjtë. Po vetëm shqipja ti shpjegon këto lloj metafizike, këto lloj mistike. Sepse për ne është thjesht, e kuptoj. Po të marrim fjalën për shembull Uliksi, që e tregon gjithë bota Uliksi, shumë bukur, dakord. Po çe do thotë fjala? E vërteta brenda fjalës. Uliksi, ylli, Uliksi, ylli që ikën. Po ylli që ikën është në simbolikë. Do thonë është një yll që largohet. Pra që shuhet, bën gjithë udhimin e tij dhe kthehet. Por çfarë do thotë kjo? Ylli që ikën, sepse kemi dhe Iliadën. Që ylli është da. Iliada, ylli është nda. Pra, ylli ikën, ylli është da. Pra, këtu kemi për një rënje të energjisë të yllit. Po kush është ky ylli? Po pra, është bardhë ylli, ylli i ballit. Bëhet fjalë për syrë të tretë. Dhe këtu jemi në dimensione të mistike. Ato që tregon Shqipja dhe historia që kanë është një metaforë e proceseve shpirtërore. Është një analogji e dimensioneve të larta. Por mënyra për të treguar dhe për metaforizuar është përdorur arti, piktura, tregimi, dhe i gjendet e tona. Lëra gjërat që lënë. Po të shikojmë, për shembull, edhe fritet tani për malin Sinai, është që për mua është sy një, është një sy. Atje ku Kristo u transfiguracionet, u bojë ndritur, është një proces, ndriçimi, alkimik, arrin në stratin më të mërtetar të modifikimit. Po dhe Krishti, që do thotë, kri, shti, është shti në kry, pra arrin kokën. Dhe Jesu, Jezu, Jesu,
Po edhe Mesia, Mesi do të thotë Mesy. Ktu bëhet fjalë për një gjendje të koshencës, të ndërgjegjes. Po këto gjëra domethënë, absolutisht fshihen dhe mbulohen. Vetëm Shqipja arrin ti argumentojë. Shqipja e zbërthen dhe e sqaron se pse janë emrat kështu. Le të vazhdojmë tani me argumente tjera përse për këtë libër që mos dalim nga tema. Po. Sepse është e pafundshme. Ajo që bin sy në libër botohen figura të cilat tregojnë Arkimedin i veshur si në mesjet. Ma si ka mundësi, kemi diferencë statë mund shekuj. Nuk mund tjetë e njëta dhe. Cicerone me të njëtin gjë. Me të njëtin veshje. Imazhet të Romës të vitit 1400, ku kemi katedrale gotike, të cilët i kanë ndërtu templarët në vitet nga vitit 1211 deri nga 1400. Dhe këto katedrale janë të shekullit 14-15. Ndërkohë që flasim për Romën e lashtë. Do më thonë, 15 shekull më mbrapa. E njëta arkitekturë nuk ka ndryshuar. Janë aq binë se faktet. Bile në një nga imazhet që ju kam dërguar që për befasin time, paraqiten tre krishterë, edhe është Aristoteli dhe Pitagora. Dhe për kënaqësinë time, do më thonë, Pitagora është me priske kohë. Ato, duke i riprodhuar në mënyrë të pavëdijshme, ashtu si kanë qenë, ekzistojnë akoma si imazhe, si simbole, që kush i ka këto imazhe këto simbole. Ja, kush. Pitagora është me pesë. Me qelesh. Ska asoj dyshimi. Kjo që jemi për një modifikimi shumë flagrant, po që nuk punohet. Të vazhdojmë të qikojmë faktët të tjera shumë të rëndësishme. Bëhet fjalë për Biblën, që na është servishin si Biblë të shenjtë. Për mua Bibla, po ta shikojmë me hollësisht, do është Bibla është libra. Pra, na kanë treguar Biblën, na kanë treguar librin. Po të bëjmë kalimin e duhur të poshtimore. Sepse ngjarjet që tregohen në Biblë dhe gjeografia e vendit nuk përputhen. Tregohet vizja e njerëzve, malet, është vulkan Mali, është Sinai, ndërkohë që nuk ka asnjë mal vulkanik në Afrikë. Edhe studiuzit me të drejton. Por apo këto ngjarje janë shkruar në Peri, në Egjipt, në apo në një vend tjetër. Se s'ka përputhje, janë investuar shumë atë madhë, në doja legësh, investimit të para, për tjetër artefakte, për të konfirmuar. Vijen dyshim Golgota, aty ku është kryzu Krishti. Për mu, kryzimi Krishti do të ka të bëj me rënjën e njëriut në dimension toksor. Mohimi i lidhjes me nivellet më të larta. Edhe kulla e Babeli, ka thonë të që është kulla do të që yllë, aty që lidhëm me yllin, lidhëm me lartë. Dhe Babel, bie yllin. Pra, ra yllin, ra lidhëm me yllin, ka të bëjë dhe me Iliadën e ndarë. Atëherë, këtu jemi, do më përpa një historie shumë të dyshim, ku faktet të rëgojnë që nuk ka përputhje. Dhe po qikojmë, do më thonë, etimologjin, kjo është ere fare, do më thonë, është nga anaime, e dy fjalëve që në kanë një imi. I kemi trajtuar në shumë aspekt, në shumë historie. Bëhet fjalë për dy qytetet e cilët janë shkatruar nga zotat me zjarën, me Sodoma dhe Gomora. Që për mua është luftë shumë e forshme, i cilë janë shkaktuar vdekje dhe rënime. Luftë nukleare. Me sa duket, ato zota në gjajnë dhe këtyre zotëve që janë sot,
po të njëjtë bombardime, po të njëjtat viktima, po të njëjtat luftëra dhe të gjitha. Por po vetë e jetote në një formë shumë madhe. Dhe po ti shikoj fjalët çu deri Sodoma sa dam a. Është dëm i madh. Gomora Gjoma, kara. Gomora, Gjoma, ra. Për mu, me të mërikin e Shqipës, është bërë dëmë dhe kara në gjëmë. Ne gjëmën e dim se ku kemi Shqipë. Kemi vdekje, kemi morte, kemi fatkeqësi. Shqipja, për të qonë të kuptosh edhe të vërteta. Që që, besoj se duke studiuar Shqipën, jo vetëm me shifolësit, po çdo që është i lirë shkon drejt një të vërtetë të pakundërshtueshme. Po a ka gjasa të riparohet kjo histori? Si e shikoni dhe çfarë duhet bërë për vendosjen disa piketave në vendin e dur, për ndryshimin e disa fakteve historike, jo vetëm në premisione, por edhe në libra, në shkolla, në të gjitha drejtimet. A do të ketë një shansë që kjo gjithë të regulohet, apo pa ndryshuar sistemi, duhet haruar ki fakt? Jam plotësisht dakord me ju, të më thonë që sistemi ka nevojë të prodhojë vazhdimisht rrenën mashtrimi. Pra, sistemi duhet të riparuar, duhet ndryshuar sistemi. Të më thonë, për mendimin tim, rrenja i sistemi del në ndërgjësim njëriju. Sa më shumë njerëz të ndërgjësorë, që mos e ushqejnë me patronazhizmin e tyre, këto sistemi, mos kontribuojnë në nivelin energjetik mendor, të shkëputen nga ideja e konsumit. Sepse sa më shumë konsumi, aq më shumë do jesh konsumuash. Aq më shumë do të ndotohesh. Të hymë në konceptin që njeriu i duan shumë pak gjëra për të jetuar. Do më thonë, bie e gjithë kjo industri konsumimi i vazhdueshëm edhe bie pushtetit tyre mbi ju, mbi ne, mbi të gjithë. Dhe sistemi do rrëzohet vetëm nga ndërgjësimi i nga brenda. Domethënë revolucioni më i madh është i brendshëm, është shpirtëror. Sepse kush i flet masave i flet të manipuluar. Kush i flet individit nëpërmjet një ideje, siç ka bërë Petrogeni me tipet e tij, domethënë revolucioni i heshtur i brendshëm i njeriu. Që të ndriçohesh nga brenda, atëherë ky është modifikimi i madh që mund të bësh. Është si puna vezës e cila lind jeta nga brenda, çahet veza. Në qoftë se kjo vezë çahet nga jashtë, shoku nuk reziston. Do më thonë, kur ne mos ja shesim pushtetin që kemi si individ, çdo lloj feje, çdo lloj sistemi, çdo lloj shkence, atëherë e gjithë kjo energji që ngjeret brenda nesh sjell një lloj evolimi shpirtëror. Pra ka një rilindje. Kjo është rilindja kur del, kur veza çahet na brenda, jo kur thyhet na jashtë edhe. Sepse çdo thyrje nga jashtë, domthon, është e papjekur për embrionin e brendshëm. Mund ta quajmë dhe violencë. Dhe e dëmton më tepër individin sesa e ndimon që të vulloj njët. Është njësoj sigur të këpush është një frut në pranverë. Që është akoma gonxhe, apo që është akoma isa popumor. Ndërko që frutit kroshi pjeku, rëzohet dhe vetiu. Ndërko... Proces natural. Një pyetje, Zoti Florenc, unë i kuptoj shumë mirë dhe gjitha këto që sqaron juve, i kam kuptuar tashmë prej kohësh, por për të qenë sa më afër atyre që na ndjekin dhe shqiptarëve të cilët janë në një pikë pyetje të madhe si pasojë e bombardimeve me shumë lloje informacioni. Pse duhet i marrin si të vërteta ato që themi ne? Ku çfarë përfitojnë dhe çfarë humbasin ata nga kjo vërtetë që themi ne ose si mund ta përfuvizojmë ndryshe për të qenë sa më realist dhe sa më afër në leverdi edhe ati që na ndjon dhe na ndjek edhe të bëhet më i besueshëm ky si argument si po them. Po fakti që deri sot domethënë jeta që shumë pjesa më e madhe e popullsisë nuk është e lumtur, nuk është e qetë, nuk jeton në ekuilibër, do thotë që diçka nuk shkon.
Nuk ka harmonimi të njerëzve. Më kujtohet, ne jemi brez, do më thonë, kemi jetu në doshta me një epokë ku kërruva që kishin të klateon, një fshim gjithë komëshit, për shëndetëshim, çdo problemi që kishin ndash, një një njës njës, ku është akoma në forme, kjo dhe harmoni një njës njësve. Dhe për qa e sundo, është akoma një gjithë tyre, sepse për qare do thonë ndarje. Ndarje do thonë që ti e gjysëm. Në qëfë se ti e gjysëm të një të cokë, një të cepë, je i dobet. Në qëfë se je i dobet, i manipulushëm. Pra ndaj ne na kanë përqarë me shumë parti dhe me shumë fe edhe me shumë dogmat e ndryshme, madje së fundmi edhe me shumë minoritetet tentojnë t'i bëjnë mes shqiptarës, pikërisht për të qenë ne sa më indiferent ndaj vetes tonë, ndaj këtij argumenti që sapo themi dhe fakti më i vërtetë është që as ti as unë nuk paguhemi nga prej dikujt për të thënë këto të vërteta, por e bëjmë sepse kështu e ndjejmë, apo jo? Është thjesht ndërgjegjësimi im, domethënë nuk ka vlerë nëse personat e familjes, miqtë apo shokët nuk e ndajnë këtë lloj vibracioni. Sepse ne jemi si nota muzikore. Nëse ti je një instrument në harmoni, mund të harmonizosh atë tjetër që ke nga. Prandaj ndërgjegjësimi çdo individi sjell ndërgjegjësim e rrethit ngushtë të tij rreth parë, të familjes, sepse rrezaton harmoni, rrezaton paqe, rrezaton energji. Edhe kjo është një ngritje e një identiteti shpirtëror. Sa më tepër të ngrihemi shpirtërisht, aq më pak kemi nevojë për materie. Domethënë, aq më pak varemi nga ky lloj sistemi materialist ekonomik që blen njerëz, persona si në çdo lloj aspekti, domethënë. Edhe e dërgon në nivele më të ulta njerëzore. Unë do ta quaj sistemin thjesht fare, domethënë një porno demokraci. Do në kërku njësit shqiten, dhe në parlament janë lihen persona, individa, kërëdion, mund të qëjmë i putan në parlament. Do më thonë, kjo loj degradimi, ku nuk ka etik, nuk ka moral, nuk ka dignitet, nuk ka ndërgjësim. Nuk është këtë dimensioni njërë. Ne nuk vim këtu për të akumuluar mira materiale. Sensi jonë është eksperienca i zhvillimit të brendshëm të ndërgjegjes njëri. Dhe kur kalojmë dimensione të tjera më të larta, shkollën që kemi ka kaluar këtu, marrin vetëm eksperiencën tonë të ardhme. Çdo lloj gjëje materiale lidhet me këtë lloj dimensioni. Atëherë, të dedikosh jetën aspektit material në këtë lloj mase, të gjithë jetën tatë, dhe mos të investosh në pjesën të brendshme, shpirtërore, për evolimin e ndërgjegjësisë së tot, do thotë të humësh jetën, të humësh qëllimin e ekzistencës tonë. Prandaj duhet besuar rruga e brendshme, por nuk duhet ndjekur duke mbështetur mendimin tot asnjë lloj feje, asnjë lloj shkence, të cilët janë thjesht për të devijuar, manipuluar mendjet. Se vetë qëllimi i lindjes së trefeve është pikërisht që të kundërvijeshin logut shqiptar. Asaj mënyre udhëheqje ku sofra, rrethi, bashkëpunimi, ishte aksi qëndror i komunikimit njerëz. E mira të gjithëve, ishte shpreha fashë të gjithë për një dhe një për të gjithë. Do më thonë, nuk kanë darje. Kjo ishte qëllimi dhe për të ndar, të vumë qyra, të je i kuqë, dherë, kristian, musliman, ebre, ku të dihun, sa më shumë të anë, aqë më mirë është. Atëherë, fakti që këto loj fesh në 2000 vjetë, nuk në kanë sjetë lumëturin. As kënajsin, as harmonin. Në familje si individ. Nuk e dizudojmë asë shëgjëri. Duke qenë se ujti, ajë, shimbet, gjitha janë të inkurinuar. Janë toksike, janë të inkurinuar. E, përse duhet të ndjekë? As një sekond të jetës time. Konsumoj minimumin e domosdoshëm, e materialisht, të mësohemi të jetojmë me pak. Kjo është mendimi im, edhe të ndërgjegjësohemi me veten tonë. Unë nuk kam nevojë për asnjëri që t'i kërkoj leje të biderës, që mban çelësat e dritares me Zotin. Unë dal përpara detit, meditoj, dal përpara një kisi, ulem, lidhem direkt me infinit. Nuk kam ndërmjetës.
Atëherë, në qofë se unë shofë përëndin, zotë, ndërmesin, në përmjet një personi tjetë që si përmjet në përmjet tavani, atëherë, unë nuk jam i lidhë me energjin hynore. Dhe kjo është modifikimi. Kur ne i delegojmë, dele i atje me artopolan, ullërin, edhe gjithë delet vazhdojnë në për stala. Që është kjo më dhe? Unë vi me pushime Shqipëri, nuk të lërë se gjithë do 3-4 orë, kam një, e kam afrë aty dhe më të rëndit, më të rëndë. Është hatashme, se si njerëzit nuk arrin ta bëjmë të lojtë diferencë. Ja prapë se është qëllimi që duhet të kemë vërtet. Sepse e vërtetë të shpijet të këllia, edhe mbi gjitha të shpijet të këmirësia. Sepse kush është i lirë është i mirë. Sakt. Atëherë, nëse i bëjmë një përmbledhje, në kjo që kuptuam, është ajo që ne shqiptarët, sa më afër realitetit të jemi, aq më të fuqishëm dhe aq më të pavarur bëhemi në ekonominë tona që të gjithë bashku. Nuk kemi nevojë të ndërim dorën asnjërt as tjetrit, por mbushja me njohuri apo njohja e vetes tonë na sjell tek ai progres që ne e presim prej të tjerëve, apo jo? Ndërgjësimi personal i së njëriu, domethënë, edhe kërkimi i lirë informacionit, siç është emisioni juaj, por unë e quaj një mision patriotik. Nga ana juaj, jo vetëm shqiptarët që janë në Shqipëri, por gjithë ne që jemi jashtë Shqipërisë. I cili na ofron një mani qallë të bit këtë pishtar të lirisë të fjalës lirë. Se është me një mene tupshme, kur dëgjoj shpeshherë në për televizionet tona, emra emisionesh Turgjikistan e stope tojke shokë, kam hyrë gabim, apo jam Shqipëri. Ndërko që gjua jonë, është deti të gjithë gjuave ku peshit janë gjutë të tjerë në tojnë. Shqipë është oqehani, ku në tojnë gjutë të tjerë. Atëherë, s'kemi pse flasim në gjutë të tjerë. Sepse kush fletë Shqipën, ka thamë fletë të ndimon qenë në ti në evolim shpirtëror. Ky është vibracioni Shqipës artë. Sepse male tona, jam piramida që për cilin të energji hynore. Dhe jo rastisht e matematikë tona shkëllëzen, shkëllëzen, jezerta, jezë, kora, kura, bi, palëgorit me tomorin, dhe më thë. Që është mistik tjetër, apo gramos, gjëra, me zanë, palëgorit emrat e lumeve që kemi, trini që ndrin, shkumbini që bën shkum, osumi që është omë, vjosa, kjo është ujza, ujti që përnë za. Kjo për ne kemi të rëthuar me vibracionet për maniqme. Edhe liqenit, liqeni i orit. Me emër, prespa, e janë gjithë emra simbolike që na drejtojnë që ishë ke mistika, dhe ke forca, ke potenca që është shqipja. Pra ndaj sulmomi në mënyrë të vazhdueshme dhe të përhershme, lufta kundër Shqipës, gjuhës tonë, kundër vendit tonë është lufta ndërmjet dritës dhe errësirës. Por besoj se drita gjithmonë do fitojë. Sepse thjesht i thash një studiusin në Itali, çdo gjë që krijon njeriu, siç keni krijuar ju gjuhët e vdekura, latinishte, greqishte, migjitoishte e tjera, janë gjuhë të përkohshme, përmirësore. Atë që krijon Perëndia, atë që krijon Hynia, është e përkohshme. Është pa vdekshme. Edhe në kemi ku sot dëshmi, 2000 vjet luftëra, prerje, darje, gjallë akoma. Nuk mund të zhdukin. Është e pa mundur. Kanë 2000 vjet i përpiqen dhe se kanë ritur dot. Me Perëndit nuk maten dot sa do forca dhe sa do pasuri manipulime të bëjnë, nuk maten dot me fuqinë e Perëndive ose fuqinë natyrore. Sepse Shqipja e ka krijuar natyra, e ka krijuar kjo Perëndi e cila nuk mund të mposhtet nga disa organizata apo nga disa nivele njerëzish apo mund të jenë dhe çfarë duan ata, por që çfarëdo që të qofshin, nuk munden ata të dalin mbi forcat universale të natyrës. Plotësisht dakord, domethënë, sepse koncepti i tyre është për të mbajtur këtë pushtet. Duke modifikuar historinë, informacionet, mediat që mund kemi kundër lirisë, kundër drejtës, kundër vërtetës.
Po kush është ajo që në qonë njëri e të ke përtet? Gjuha Shqipe. Gjuha kozmike. Gjuha kuantike. Ajo është shkalla që në qonë në infinit. Për të këthyre të klibri, doja të citoja metodin që ka përdojë. Se është shumë e hollë, shumë e rafinuar. Metodë të tyre është që historinë të ndajmë, të bëjmë gjatë, të zgjasim, të bëjmë sa më lashtë. Po, po. Për shembull, Platoni, i cili ka jetuar në vitin 400 para Krishtit, krijoi teorinë e tij, platonizmi, dhe mas disa shekësh, në shekullin 200 mas Krishtit, domthonë mas gati 5-6 shekësh, lindin neoplatonizmi nga Plotino. Platoni u bë Plotino. Pikërisht për mbushur këto përshtatje që ju thash. Dhe kaluan disa shekuj të tjerë, do më thonë, a erdhëm nga shekulli 2 i 3, në shekullin e 15, mas 13 shekujsh, nga Plotino këtë kalun ke Pletone. Pra, i njëti personaj, e njëta teori, e njëti sistem, e njëta dije, quhet Platon, Plotino, Pletone. Do më thonë, e njëti teori e zgjatur, e holuar në distancë 15 shekujsh. Për të mbushur pikërisht atë përshtep që ne e quajmë mesjeta e errët. Edhe na thonë, nuk ka informacion, nuk ka informacion. Jo, si, ka informacion. Por nuk është e që thonë ju. Për shembull, ka dy Homer. Homerin e dim, e për këtë e qonë shlagu. Nga gjenisha vjetëm nga Shqipët e rejë. E di Anglia, e di në gjithë. Është Homeri jonë poeti vjetër, po është Homeri i shekullit të 13. Që është po poet, është një nga intelektualët më të mëdhej të Karlomagnos, dhe është ai që drejton artistët krijuesit në oborrin e Karlomagnos. E njëjta figurë propozohet pas disa shekujsh. Por ajo që habit, domethënë, është edhe historia e Ulixit që tregon është paraqitur për herë të parë në shekullin e 89. Shumë e vonshme që paraqitet si histori. Ndërkohë që ne na mushin gojën me 2-3 vjet me diferenca të papara. Shekuj që nuk ekzistojnë. Dhe këtu kemi një mbivendosje të antikitetit në mesjet. Domethënë, atë që po quajnë antikitet nuk është gjithë një histori që është zhvilluar në vitin e mesjetës. Sepse në vitin 1500, 77% e librave të publikuara ishin latinisht. Çfarë do thotë kjo? U sajua një gjuhë si latinishtja, u shkruajtën 78% të shkrimeve, do më thonë u krijuan dhe u sajuan në diktatin e kishës klerit, për të servirë njërzimit 400 vjetë mashtrime. Nërko që latinishtja dhe greqishtja vdishen, për mua marun atë misionin që kishin, të hënë rishkrimin e historisë, nuk da duan ma. Dhe çdo studius, çdo shkenstar, çdo historian, çdo arkeolog, do i referohet latinishtës së greqishtës vjetër, nuk të dalin nga kjo logore, nga kjo tunel. Për ndryshe ti nuk merresh konsiderat, nuk konsiderohesh. Nuk janë studime të tuaja. Por ky tunel të shpije ke mashtrimi tyre, ke historia tyre, që e kanë sajuar me një imtësi djallëzore, dhe më thonë, të papar. Por që të dalësh nga kylloj labirinti, nuk është e lehtë. Por në vendin tonë ekziston një trit që ne shqiptarë e kemi të lloja DNA-ja, që do shkojmë dhe përtej kësaj errësire. Dhe shumë dorëshkrime të konsideruara antike janë shkruar në periudhën e mesjetës. Historia e vërtetë që thotë Flomeni në përfundim është që mund ta marrim nga i media që ta vëdim vitin, nuk kemi përsëritje të evenimenteve. Do të thonë kemi një kronologji të besueshme që përputhet me evenimentet. Krijohet data, shikohen edhe aspekte tjera
do shkrimi të ndryshme në vend të ndryshme dhe ka propozuar. Atëherë kjo do thotë që një histori e besueshme fillon 4 shekuj përpara. E një edhe gabim kryesor është bërë, no? Qofse do ta shqyrtojmë, është bërë kryesisht dhe me datat. Sepse e dinim që shkronja X ishte 10. Edhe shpeshherë datat shënoheshin me X edhe 350 për shembull. Që do thotë 350 vjet pas Kristus. Se me X ishte Kristo në simbolizimin e tyre. Ose me X, ose me Y. Kur X u bë 10, bë 1, atëherë dolëm 1350, u bën 1000 vjet më i vjetër evenimenti. Ngjarja, lufta, tragjedia, ajo që të gojë. Po pikë. Po dhe në ato raste që nuk ishte X shenja për Krishtin, ishte i i Zeus. Kjo do thot ija është shumë ngjashme me një. Atëherë, në qofë se shkrimi ishte i pin 759, do më thonë 759 vjetë për para Jezusis, u bë 1759. Pra u bëj 100 vjet më i vonshëm. Atëherë edhe me këto gabime nuk e di jam për me dashje apo pa dashje. Po gjithmonë që në ujë kemë ullirë tyre. Asgjë s'ka stësore. Po ta shikojmë si diapozitiv këtu. Po. Ta duket qartë fare. Ju e thoni po mos. Po. Ja ku është ia pika. Është shumë saktë. Ja, ku kemi këtu. I kanë shtuar 1000 vjet historisë, domethënë. Po, e qartë. E qartë. Janë fakte që nuk janë të sajuara nga njerëzit, po janë edhe janë të lehtëshme me sy një njerëzor. Ktu kemi zëvendësimin e shkruarjes J si Jezus me I dhe me një. Po. Kemi 1000 vjet kërcitje në histori sipas këtij sqarimi. Dhe kjo histori është mbushur pikërisht duke zgjatur, duke sajuar histori të ndryshme. Ja ku kemi tu për Jezusin. Po, fix. No, shkrimet të regojnë me i, do më thonë, 300, 400, 700 vjetë mas Jezusin. Por duke bëj njësh, është bërë 1500, 1700. Do më thonë, ushtun 1000 vjetë mënyrë. Mënyrë fiktive. Dhe këte histori neve të tamam të pak kundërshtuar. Mu më duke të më thonë, ja zëvënisht në të shqip, t'jalem studius e intelektualve që të binden, por që të vazhdojnë dhe të botohen libra koma, dhe të për shkollat merën doktorata, edhe flasin e mërë të shkendës, në mërë të saj historie, është me gjithmen e trisht, se si manipulohet informacionin, manipulohet mëndjet njërzore, manipulohet ndërgjësimi njëri jute. Sëse një njëri ndërgjësuar, është i lirë. Një njëri manipuluar, manipulohet jetë a komplet. Manipulohet jetë a komplet. Mirë, unë të falenderoj Florencë që ishe në këtë mbrëmje, por do të doja të bënim dhe një etimologji të fundit në qovë se ke një fletë të bardha aty të shkruajmë disa gërma. Është një improvizim që nuk e këshim e nduar për para, por ja që duke të dëgjuar ju dhe duke dashur të sqaroj dhe vetë emrin e këti emisioni, atëherë po shkruajmë diçka në një letër të bardhë. Mund të shkruash A-van-tej. A-van-tej. Në frëngjisht, si mund të lexohet kjo, A-van-tej? A lexohet? Po, jo janë në frëngjisht është zhë. Zhë. Atëherë kemi avantaj, se në frëngjisht jeja është zhë,
avantej në Shqip ne e kuptojmë, ashtë për të vajtur më tej. Pra edhe ky emision që ne kemi quajtur kshu, është për të kaluar më tutje. Besoj se këtë doja të sqaroja. Emri e shumë të më thonë, të më thonë. Dhe shumë të bukur dhe ne kemi shkuar për te dimensioneve zyrtare dhe kjo është e bukur dhe emisioni tuaj. Atëre, po? Unë do doja, dhe më thonë, të bëja një omash gjuhë tonë të artë, të cilën në disa rreshta, me kjo, kur Shqipja zbret me një lojë rrjedhshmërie, të pastër si ujë kroje, dhe është dalë, është varë, është harmonikë. Ku shynë në këto lojë rrjedhë, dhe më thonë, dhe poetët tonë, nga fishtë, na imi, përndojnë në mënyrë të mrekullueshme. Dhe Shqipja zotit ato në kanë frumësuar. Dhe këto reshta janë për ja, janë për Shqipën, gjuhën tonë kosmike. Dhe për gjithë shqipforësit ku janë në përbohë. Kjo Shqipja është qelësi i ndërgjësimit. E sigurt. Mund të citoj këto tre. Nuk ishte si të mbyllej më mirë se sa kaq. Flori, unë të falenderoj që ishe pjesë e këtij emisioni. Shpresojmë kur të vish në jetë në Shqipëri, ju kemi edhe këtu në studio, ndoshta do të jetë se lidhja me interneti ka ato vështirësitë e saj, qoftë në lidhjen e zërit, qoftë në të tjera vështirësi që mezi kemi sajuar dhe për shkaqe të tjera që ndodhemi të gjithë ato vështirësi, por që shpresojmë që ne të paktën të kemi dhënë një mesazh, të kemi treguar disa fakte rreth të cilave njerëzit duhet të mendojnë thellë, jo për ne, po për vetën e tyre, apo jo. Ndërgjësimi i njeriu është një dritë më tepër për të ndriçuar të vërtetën. Atëherë, poezia dedikohet Shqipes. Gjusi Shqipja jo nuk ka, e gjithë bota letë ti. Gjersa dyshit bëhet një, të gjithë ne në shpirt do të me shti. Letë do të zgjohet ta njerëzimi, jo këtë gjë nuk e ka ditë. Shqipja është përgjësia, e vërteta ka qitë. Ju shqiptar ka do ka jena, jo me fe mos më nga tru. Feja shqiptarit është shqiptaria, tos ke geg mishe thu. Gjak e zemër, gjithmonë të bashku. Shumë mirë, të falenderoj Flori, ishte një mbyllje për kryer, nuk ishte se si të bëjë më mirë sa kaqë. Unë Gjerasin të falenderoj në emër të gjithë shqiptarëve që do të na ndjekin edhe në YouTube, aty ku kemi edhe faqen e re të YouTube-it, Alpo Televizion, pikalet e faqe vjetër, ose tek faqa e re ku kemi kaluar, ku do gjende edhe në description, emrin ku është Pro Shqip Televizion, Albanian TV Channel, kështu që do të jemi përsëri, shpresojnë të ardhme në një tjetër intervistë, ku do të tregojmë edhe fakte, edhe të tjera detaje rreth historisë dhe manipulimit të historisë, por dhe qëllimit negativ që ka, sidomos, jo vetëm në shqiptarët, por në gjithë botën, këto ndryshime, sepse këto pasqyrojnë në gjithë globin, nuk janë vetëm në Shqipëri, për gjithë njerëzimin. Kështu që është shumë e rëndësishme të kuptohet nga të gjithë pse është i rëndësishëm civilizimi i të parëve të shqiptarëve, një civilizim i paqes që nuk ishin dëgjuar kur për pushtime, për shkatrime, për dhunime, por vetëm për shpërndarje qytetërimi dhe civilizim. Ndërsa ndryshe ndodh sot kur me armë, me luftë, çdo gjë kërkohet tjetrit të imponojë tjetrit edhe të bëjë atë hegemoninë e tij. Nëse këto gjëra nuk kanë fund, por dhe ne nuk do të mbarojmë këtu, do të jemi përsëri duke sqaruar dhe shpjeguar të tjera fakte, kështu që më lejo të falenderoj edhe një herë për këtë intervistë. Dhe kënaqësia është ime. Dhe më njohë për ju, për misionin tuaj, që më doni gjallë këtë frymën e këtë zjarrin e liris, e fjallës së vërtet, e cilë është qelësi i ndërgjësimit të gjithëve dhe rruga drejt liris, drejt e vullimit. Shumë falenderit, Flori. Atëre falenderojmë edhe ndjekësit e kanalit tonë, i urojmë të gjithëve shikim të këndshëm të emisionet e tjera në vijim, dhe mirëpafshim në emisionet e tjera.